tani në këtë skenë do të realizohet derbi i famshëm. Them derbi i famshëm sepse nga momenti që kemi zhvilluar disa sfida këtu në California, është parë që është pëlqyer vërtet shumë nga publiku. Kështu që sonte do të kemi një tjetër përballje. Vajzat e Veriut me vajzat e Jugut. I presim skenë dy super aktore tona, Rudinën me Belindën. Mirëmbrëma Marina. Mirëmbrëma. Rudina, mirëmbrëma. Si duke shumë rehat fare, çantën krah, kokrën e qefit, ë? Çontën krah, pi kafe për qef, po. Në fakt, Marina, për ta përballuar sfidën, kam dalë çdo ditë për vrap. Okej, okay, super. Deli ti? Unë jam e qetë se e kam fituar në xhep. Po, se ty do të publiku. Po, si, po. Mirë, sonte si jemi sonte? Thjasht, me fare. Përfitore. Shumë mirë. Situata e parë cila është? E zëmë se jemi në parukeri, që në fakt shkojmë shumë shpesh, kështu që duhet ta keni shumë të lehtë. Unë po luaj rolin e parukierës dhe ju keni lyer flokët, unë ju a kam lyer, nuk ja kam bërë fikse kurse ju e keni kërkuar. Shohim se si do të reagoni ju. Situata e parë. Sikur se e shihni, jam këtu me vajzën e Jugut, jam në parukeri, po nis nga procesi i punës. Zonj, sa po e kemi mbaruar bojën, dukesh fantastike, vetëm se nuk është fiksa ajo që kërkove. Pak fare më e hapur është. Woo! Dëgjon moj. Që s'kjo në gjyrë këshu më? Qa ke moj, zonjë? Zonjë moj. Qa mi ke për kokës, me zarbe? Po që, më su shetëso, me së është vetëm pak fare më e hapur. Po, lisa pas qyrë, wow, po kjo është merë moj. Më falë, moj zonjë, e është vetëm pak fare, e kupton. Po së është ajo që desha, me qa mi ke për kokës që më? Po është një tonë hapur, me së s'ka, po më su shetëso. Po ti ma dhjeve gjyre, më dhe mirë si që kishë, se sa si ma ke për ti. Po prit, moj prit. Po s'ka që atë prit, është tu, më ti, merë. Po prit, do të s'është pas qyra ndi, më është këtej pas qyra, këtej, këtej. E, po imaginoju, s'ka problem! E, imaginoju, nuk është qyra që dua! E, të meshme, lekve të vishanë, s'kam për të dhënë! Po, jo, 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 harroje! Jo, lekët, lekët, do t'i japun vetëm ti, nga këtu, hajde! E, mëtec, pa undalet, vetëm drejt! Pa, pa! Kalojmë dani të këvajzat e Veriut, shohim se si do t'jenë, se këto t'jugut, pa, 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 pa. Ja, mbaruam, jo, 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 më mësuan ko pa filluar akoma. Ja, shi, shi, shi sa bukur, mbaruam. O, bo, bo, sa bukur t'ka ndalë. Po, vetëm, si ke fiks t'a kërkove, një ton më i hapur t'ka dalë. Hajtë të vërnesh punë madhe, par zotën. Jo, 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 më thanë drejtë kisha për vjetor me burrin. O, sa keq, më t'a prisha, më falë shumë. Jo, me se s'mprishe gjë, po ku e venëre i ere, kam rru kryt krejtë se vu një re. O, qytë, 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 qytë. Ma, për rrë se shumë njërë. Jo, jo, digjo, digjo, risë të apëm dhe njerë, të apëm dhe njerë. Jo, në e vëtë sa hatu në këtu? Nuk leon me dalë kështë. Jo, më e matë e dhe tra u. Jo, me ju sëmë dhe nami keqin, jo, jo, dhe nami keqin parukeris. Aman, se s'kam durim. Nuk do të marrë asë lek, moj, po të marrë asë lek, asë qa bërë, asë qa do të bëj, jo, hajde. Jo, jo, së rri, bërë shpasha zot të të lumë shqit dur. Jo, që e të folë, jo, lekët, jo, mos më fendo, jo. Që dhe lek të? Jo, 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 e pan se si shkoj situata e parë, jemi në situatën e dytë, ku zhvillohet në palestër, të dyja kanë ardhur për cilë trupi në formë dhe unë kush jam, instruktorja, e cila son të bëhem gati për një darkë, pra ndë jam kështu, ullën i të dyja. Marina, të lutëm thuaj që për sfitën e parë fitoj vajza e Jugut, lutëm nga televotimi që ishte akoma. Jo, jo, si shë vërtet i ike, ullën i të dyja këtu. Hajde, shpejt, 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 opa, opa, hajde, ngrini këmbët të dyja, hajde. Ngrije, me ty do të filloj, e para. Shumë do barkas apo me kurrys? Si doni juve? Jo, jo, kështu, kështu. Hajde, ngrije këmbën, ngrije këmbën. Të majtën apo të djathën? Të dyja. Moj, keshë kje ke marrë diplomën e instruktores. Po stalesh me mua, moj. Okej, të djathën. Të djathën. Ngrije, më lartë, më lartë, më lartë, më lartë. Hajde, më lartë. Më të kapë shumë ushtimin. Po, të rapë dhe sheshit këtu, me qaku ti të regon me lartë. Jetë të reziti me. Qa po bënë? Po shafin me shqitu me, u zgërdhina ta u knaqin, aja. Zorë lapën jashtë. A, më të e për vithët që i do lartë, ullu, hajde. Po vithët shumë mirë i kamën, me ku të grejo, mua më dole brekë. Po qa tuaj, moja? Ja, pëse me këshu bëndë të instruktore, janë djena, ty. O, e, kupton ku ke ardhërin
ushtrimin palestër, duhet heqësh celulitin të keqen. Hajde. Çka ka celuliti im? Si çka ka, më e ke shumë. Kushtuan kua, po çfarë do kapi burri më? Kur të vi ai, më çfarë do gopi dorë? Jep terezeti kur të kapi ajo. Jep tere çfarë do kapi? Moja, the që do të dobësohesh moj. Për çfarë ke ardhur këtu ti më? Unë për të dobësuar. Po pse për çfarë erdhe? Çfarë thua ti më? Qa po bonë? U thjesht tonifikime të freshës sa më shumë, se burrat vdesin për gratë që janë të kolme. Jo. Thonë pjellin shumë, janë pjellore. Po, po, okej, okej. Po qatë ti si stika dente? Si stika dente, si puna jote, qa do kruaj dhemë? Po do mbushet aj me do shtrije, do knaqet aty, do i vetë të tëra. Jo, me ty është luftë të humbër, unë me ty e kam luftë të humbër, gjithmonë. E ke të humbër me mua? Po, po. Motra, unë të angresa të duash ashtu. Për atë pun të angresa, po puna është bëllë të pe, vulkare, ordinere. Jo, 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 jo. Ska bardun, jo, për ke... të bëshë liqe e këtu në palestër. Qëtëso, të lutëm, ullu atë, qëtëso, është pushim. Nuk jam qenu, qëtëso, që marë komanda. Një minut pushim, një minut pushim. Hajde, ullu, këmbën, shpejt, shpejt, hajde. Për që keni ardhur këtu? Do t'jesh elastika apo jo? Më lartë pra. Kush me që u kamel? Ti mu i ti do t'a ngrish. Kush me që u kamel? Më i zonjë, ti pra do t'a ngrish këmbën, për që erdhe këtu? A erdhe mu formu? Ska le alaj, përveç burrit tem, ska le alaj zëgnane, si mësot mu që e kamen, mu. Dëgjo, është si është pozicion... Qa e ti, moj? është pozicion palestre kjo, jam instruktorja... Qa jam të pozicione, ku që mësën ju, moj? Moj, moj, jam instruktorja, moj, e shof që nuk e elastike. Qile instruktore e ti, moj, si mësë jam unë elastike, pëti herë. Merë informacion i herë. Këtë pysë, moj. Se deri tash, kush mi ka që u kantë mu? O, bo, bo. Dëgjo, dëgjo, e pata për muskujt e tua. I kam shumë mirë muskujt edhe jam e këputu në kërqë. Du me ba palesër, mos me mprejk as mesin, as kam të më dhem të të trupim, dhem. Po që ke ardhur këtu më falj? Me mba ti tonifiku me pa më lollë. Të të fry, që të bëjnë? Ba që të dush, të raf pare, të shke me mba trup, mos me më lollë. Një dhe gjo, e i kuptoni edhe vetë. Unë do njerë të rhiqem, vazhdoni bëni që të doni, relaksoni, mërë një reze që të doni. Dhe gjo zemra, se këto instruktorët shu t'i gasmoj burat në Instagram. Këto shkruajnë. Një menje kanë këto, mërë. Urdo, me jep një kilo, shtatë me nderen me këte. Ku të bëndermanë kjo? Aj, shkojmë shpise, cjena për këtë. Aj, se si...